Nice! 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 Nice, Arkimet Lusha! A jeni si jeni burra? Një nice! Një nice, Anxhuter! Një nice dhe një stres. Jeni më të mirit në Shqipëri. Ej, Arkimet, se pa të gelatri se e përmen gjithmonë Noisin. Se ty të kam shok, e di Noisi dhe Noisin e njoh për para, kështu që fal një juar se që më letë me falë se ma plasët zonin, rë. Pa ta një live-in, rë. Qa Jo, s'ka pune. A je mirë? Si të kam? Mirë, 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 mirë. Si jo nga shtëpia? Mirë, më. U erdhi mami poshtë, ta qajnë të bëhet me daulle, tha ka dalë gjithë pallati jashtë. Gjaxhi Bashkim si është? Mirë, më mirë. A ne nga shtëpia si ke? Mirë. Mirë, faleminderit. A të pritën mirë? Shumë, shumë mirë, shumë A mirë. gjetë mirë? Këtë? Faleminderit që pyet. Shu, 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 shu. O, Lek, sa më nona? Rigels, ju falenderoj të dyve që të patën dy reperat më të mëdhenj në Shqipëri. Unë ju njoh ju dyve, o vlla. Tjerët kanë fillu të dalë vonë. Tjerët kanë fillu të dalë vonë, o vlla. Unë ju njoh të dyve. Edhe të betohet Alex Visha që kur Arkimedi me fol pis për ty dhe ti për Arkimedin, kështu që ja vlen, o vlla, që jeni bashkë të dy. Shpresoj që Zoti va boft marr. Unë nuk them që me lidh miqësi e jo, po i natë me njëri tjetrin. Jo. Jo, më Jo, kanë bro, s'ka qenë asnjëherë i natës. Kanë nika Ka to. sa shpirtin. Ti Ka nika- lanë njerëz ka nika to intriganta kohët, e gjona kështu. Ju jeni dy legjenda, më vllai. Kanë nika to kohët, zi. Edhe gjyshën time të pyesish kush janë reperat në Shqipëri, thot Noisi, Stresi. A zemër. Do bëhet mirë, Kështu po. që Ju falenderoj dy një të dyve se keni qenë dy të parët atje nalt. Nuk e di se qa u bua, e fitoi a se fitoi ai, po rëndësi Jo, ka e s'ka që- fitu që. Ajo kon krejt je unë fola- kampion me rob shtëpie kur Jo, tu jo, shpëtoja Alex, Ivan, që doja marrin më keq. Fola me atë shoqën atje, edhe ka futa, ai ka pas tre robota. Tre. Automatik, tre. Wow. Wow. Se Ato di, ne- po Një keq ka gjithsesi. bo nona si ka bo dy herë, po se qaj kokën e. Jo, jo. Me rob shtëpie ku e, ku ka dalë shritin krat atina, thash, hajde ngjoj Aleksin tash. Thash, nuk po dal kura mu hedh për urës se orë policore, po ti në datë fort e ke të lehtë, thash, shi që nonën ka më myt njëri. Je, po. I Prap madhi, zoti, aq sa jam mërzit sonte, se jam mërzit një time që kam bo humje shumë të mëdha mbi gjos. Hajde mos e rruj, mos e vrit me në zemër se qëllimi tonë arrit, ama kupto. Se kam qenë me shokët e tu në tavolinë. Je, kam bo ujmeti, dy orë ujmeti. Me ardh. E, qëllimin arritëm më zemra. Aty janë borë diku rreth 30.000 euro, di bie diku rreth 3 shtëpi, do me bo një në Kukës, një në Tropojë. Bravo, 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 bravo. Rikeci, Rikeci, Rikeci. Edhe diku tjetër ta gjejmë ne ka Durrësi, domethënë një në Kukës me që ke gjujt ti, edhe një në Tropojë që e ka gjujt Arkimedi dhe një ne ka Durrësit me bo. 100%. Edhe një e keni plus nga una Aleksi, edhe nga Morena Taraku, e keni të sigurt sa po ma konfirmu. Të mëdhej jeni. Ju rujt Zoti e ju angjofsha të mirë.